Po Se ti mua më dukesh një zonjë shumë e dashur për çfarë mund të zihet. Ose dua ta çoj këtu këtë. Ky thot jo këtu. Këtu thot. E thot këtu. E për të gjëra se për byrën e për të pirë kemi plot. Po, për ato s'bën llaf. Nuk llogarit e Pra ti do që gjërat në shtëpi të jenë në vendin që ti do. Ullit i vjelim bashkë, domatet bashkë, bashkë, të gjitha pemët i Po ke ende fuqi ti për të vjelë ullirin? Jo, po. Ti maj? Jo, nuk e Ti po. për maj ullirin? Jo. Ai thot jo. Jo. 2 vjet që nuk kam A, e ke Më lënë. përpara po, më përpara ete, po na që ka 2 vjet. Eu atë thesin në kraj për Po si fila, A shumë gjitha ti këto. A je lodhur nga puna? Po, jam lodhur, po. Apo puna të ka dhënë më shumë forcë? Kënaqem kur punoj se punoj për vete time. A mendoni që do vi një pikë që do e lini kaninën dhe do shkoni Jo, jashtë te jo, fëmijat? jo. Apo do Nuk e- pleqëroni këtu? Nuk e lë, nuk e lë. Neve absolutisht jo. Po pse more, Jo. pse kur i ke fëmijët andej mirë e bukur, të shkosh andej Ore. dhe andej kujdesen dhe fëmijët për ty, apo s'doni t'i bëni barë Po ja do vemi, do rrim 10 ditë.